bukur që sjell me vete ngrohtësim, gëzimin dhe shpresën e një stile të re. Sot festojmë ditën e verës, një nga traditat më të dashura shqiptare që simbolizon ringjalljen e natyrës dhe largimin e dimrit. 14 marsi u festua këtë vit ndryshe në Parkun Rekreativ të Kuçovës, ku qindra qytetare u mblodhën për të festuar së bashku ardhjen e pranverës. Mes gjelbërimit dhe luleve shumëngjyrëshe, kjo fest solli një atmosferë të veçantë në qytet. Aktiviteti nisi me parakalimin e fëmijëve të kopshteve të Bashkisë Kuçovë, të veshur me ngjyra të ndryshme pranverore, të shoqëruar nga edukatorët e tyre. Fëmijët ecën në brendësi të parkut duke dhuruar një pamje plot gjallëri dhe bukuri fëmijërore. Pjesë e festës ishte edhe një panajër me stenda të ndryshme, ku prezantuan produkte dhe gatime tradicionale që pasqyrojnë kulturën dhe traditat e zonës së Kuçovës. Më pas aktiviteti vijoi në skenën e ngritur në park, ku 2 prezantues sollën për publikun performanca të ndryshme artistike. Në skenë u ngjitën këngëtarë dhe grupe fëmijësh, të cilët interpretuan këngë dhe valle që u pritën me duar trokitje nga publiku i pranishëm. Aktiviteti u organizuan nga Bashkia Kuçovë në kujdesin e veçantë të kryebashkiakut Kreshnik Hajdari, angazhimin e Drejtorisë së Kulturës, Turizmit dhe Rinisë në bashkëpunim me zyrën arsimore. Kjo ditë festive solli dhe zërat e muzikës popullore shqiptare, ku qytetarë të shumtë dhe të rinj u bashkuan në fest duke shijuar ritmet e këngëtarëve të ftuar posaçërisht për këtë aktivitet.